Mbrojtjen e çdo pëllëmbe të territorit tashti e kanë qëllim mjetësor. E se këtë do ta bëjnë me përkushtim maksimal, premtuan publikisht. Krahas të tjerëve, ky obligim ju shtua 325 ushtarëve të rinj që ju bashkuan ushtrisë së Kosovës të premtën, numër ky më i lartë ndonjëherë. Për këtë fakt është e lumtur komandantja supreme e tyre. Jam krenare që ju sot mbani uniformën e forcave tona. Jam krenare që jeni trashëgimtar të ushtrisë çlirimtare të Kosovës dhe jam krenare veçanërisht me hapin e parë që hodhët në pragun e komandës së doktrinës dhe stërvitjes. Në vitin e ardhshëm, përmirësimi i mirëqenjes socioekonomike të FSK-s u premtua të jetë prioritet. Realizimi i pagesave të shtesave në paga për rrezikshmëri. E dyta është realizimi i pagesave të punës me ndrime apo të kujdestarisë dhe punës jashtë orarit. E treta është shërbimi sigurimit jetësor dhe shëndetësor. Për përkrahje, u zotua edhe qeveria. Me ju sot po shënojmë pothuajse dy fishimin e numrit përgjithshëm të ushtrisë, teksa kemi katër fishuar trajnimet e ushtarakëve në raport me qeverisit e kaluara. Ushtria jonë po rritet e do të zhvillohet në vazhdimësi. Kur ti përmendi edhe rritjen e buxhetit për FSK-n që si vjet ishte 200 milion euro, teksa tha se është mbushur kriteri shteteve antare të NATO-s.